fshati bret në malcinë e Krujës, për i tre vitesh ndodhet e izoluar. Banorët jetojnë si në mesjet. Nga dita që është shembur ura e Drojës, në 1 dhjetor 2017, asgjë nuk ka ndryshuar. Kjo është ura mbi lumin Drojë në malcinë e Krujës, e cila tre vite më parë të shkatruar totalisht nga reshtet e rëmbyshme të shiut. Banorët ndihen të braktisur. Rruga, kënej, ka e kena pas, ashtë potura, s'ka pet, ku s'ka 5 vit. Banisat në këtë fshat, u dëmtuan rënde dhe nga tërmeti 26 nëntorit, janë disa familje, që kalojnë netët në qadra për një viti. Ka 12 muaj, e kam hyrë për 13, drebile 3 javë kam flitë më shmenë bërit, këtë dhe ljops. 3 javë. Pse dje? Nuk ishëm ku më rënde. Mas se këta marë, mas një muaj fix qadrën më tanë, qadra për te më hyni shiu. Asë shkollë nuk ka. Fëmijët e bretit duhet të ndjekin shkollën në qytetin e Krujës. Të shokë që i kanë fëmijë, sa në djali shumë ka ky i vogli, i qenë me fugën. Po, ma pak, një 50 minuta, po me hetë shpejt, nuk është edhe shlarkë. Banorët thonë se nuk kanë gjetur asnjëherë asnjë mbështetje nga institucionet vendore.